Nope. Dip it down. Kueni dosta, mirë se vini në ditë më përshkrivi. Unë jam Endriti, man fund, finally. Jena i këthyme një video tjetër, jena këtu me Maps Gang Betin, do më thonë moderatorin ma qartin. Edhe, kena me dytë një dos, më falni Abita, ju ofendova dhe juve, s'keni faj. Kena me fitu një dos, edhe jena të shku tiltit direkt. Qështash me Betin, sa folla e thyrën telefonet, thash Bet, për nisin për tiltit. Betin shta, okej. Përshëndetje, që, e përsheni. E di dosta që ka e s'kombo video, po që ashtu është për biznisi puna, jo, pak ashtu, ma shumë ashtu se kështu. Thash, masi live stream, ama nuk jem të bo, për i kod gjatë. S'pa me menja që ka me bo live. Jo që ma kam fut banan a i send, po që ashtu është pak puna, që ashtu është diqka. Kështu që po bojmë video, për një kod të caktuar. Bo, shikoni këtu një pump i gjelë, për që këtë vjen të ma marrë dikush. Sekundin e fundit. Me parashut vjen ma merë. A unë duna me shdryb tuk. Ej, kërkush të tiltë të ta. Are you sure? Are. Me zhonë në i pamë gjuma. Okej. Koku. Ej, po mjenë që di mos me konë dikush në tiltë të burë. Come on. Nëjse, atë tash po bojmë pak loot, edhe si bojmë pak loot vazhdojmë të pjesa ku dhe ti e shfarosim kajt si gjithë petla dhe më thonë uri këthy. A kimi ne? Jo, la vesh një begë e pita. Aha, një begë. Në të kjo, ku ka paleta. Okej. Edhe unë e pita një begë. Ski shparë sa kështë e pini të pak. Opa, që të një snipe ka po jasë për të marrë valovi, për të marrë pluma. Sa mos me thonë, hajtë. Pak pingi po hypë aty këtu ka një herë, nuk e di pëse, ju ka tek. Jo, pa përdo më marrë, hajtë. Ja, kom, sa një. Je. Qa më kanë te këtu altia, vlo, si të bëj video vish altia gjej. A dhe një slurp, a ne hajtë të ruje, që ato. Do t'a kemë parasysh mindimin të në pozitiv, ase si negativ. Opa. Po loj zhukur që pas ka orë. Po, që anje SMG. Green challenge, hajre papa. Helluje pasha bukën. Tëm pam. Ja, kom. Pup. Ja, unë e lutin e mire, kom balloj. Nuk është i kesh, adin. Asë nuk është maj miri, po, me satarisht. Që a kajt green challenge e bo. Si ka një, është ka një arbra. Speshtiv t'i pungën. Aha, mëmaj, kur shtype pak ma shumë. Kur t'falsh. Up. Rap-ti-tap-ti-tap. Luqë qek, se la kolla krejt. Qo që kalashi, pu, kalash një kohë. Se mës pa mbite një këj kalashi pëzenit. Ja, një kohë vishtë, kalash një kohë. E rusë! Pra dhe me rusë, abop! Opa! Që shmëra tje po është peqet? Welcome to Fortnite, baby. Jo, mi ullëm pësash me një pozit, jo të përshpatshme për... Por me luftu. Amo situata është e qetë. Parë no. Kena orë në tiltit edhe kërkurë së këtu. A ki ven me mojtë një big shield? Po. A dhe shto. Okej. I'm coming baby. Hold on. Luma. Qëfar luti katastrofale. Kena vetan kja bani. O e parë zëtë luti mirë. Prrt. Qështë të në këllë shpresova, mos ka nëjë sen, po ja. Rap-ti-tap-ti-tap. Erda bet. Ajtë unë jam të bo lukë pa por. E, ma shumë se 6 minis tash së munu shmi majtë, e këtu. Ku ke qaj big?
Shtu të qka banesa. Shtu dikun. Aha, okej. Okay. Bëse po shtu diqka kaltër. Aha, M4. No. Po kruat huna, nuk di qa thojnë. Po dhe në thoshe në isan për veti e kanë. Prrte. E një aeroplan. Një balon. Sa ketë që e kanë bovis 6 minis, sa e kanë ill. E kanë ill tripin e, që e keni pasit glitch që të rrinë qistin aer. Look at this, bro. Look at this shit. E lash bigin. Se më qëllën një... A qëllën për maj minit? Aj, bre, adhonë për maj minit. Qëllën një bigs atje. A, unë e pilon minit? Fimaj do një dy biga. Unë e kam 3 minit. A, su i kjellë 6, hajte. A, thuj që ati më zbërtet se vi vesh në dorja, do. Last cut. Oooo, përshëndetje Blue Pump, së për qëbën këtu i vetë muar. Po të kalali gjan. Të kalali portokal. Kam për ti ma gërgjin, do lan në shokan. Posh me sushën ti me, ish pas bo me rak. Oha. Halo, tu i mojt e vjetëshat në men, që nga fëmirie. Opa, që edhe një big, mu bënë 3 biga mu. Vesh edhe të tupaka edhe shkum. Ok, atës material. Kuku. Po, material si kam edhe po dalski. Hane. Baby, minus 100. Shkoj. Headshot. Pyta. Po. Bravo, a ki bo luqë i shpi. O, zëtëllën, ju. Ju përshë bukur. Bëne. Që kemi? Jasë, të bajnë. Spelo të mirë, bukur. Hajtë për marrë shtarë pëjgjë, në mësë kërë raketa. Po, kam. I have rockets. Që design i rije, së tash pesha, ha? Rap-ti-tap-ti-tap. Që kërë këllë i shpejt pak. Ato minë së një gjithë, ha? Minis, hajtë po t'ja marrë, 3 mini mjaftojnë, o të projnë. Me jashtë. A, që tu jena me disa... Vesh që të pikën ku janë, që të pikën. Të kjo shpia këtu, që kanë renovu, sa po e renovuar, kjo shpia këtu. Ku po paleta? Po. Qa? Qa stoj ki? Me e majti ki. Kjerë me buër. Kupat nuk po kjerë me buër kur më qëtu s'ka buër. Pas ka pak. Ja, ku jam be vlo? Beta dhe ta qelë a se të mëjt mi pa. Qa ty hen? Qa e gjitha? Ta qelë a rrugën për kalimash. A thu kur për qelë një rrugë për gomar i lash. Se ka limash apo këpëta? Go marri mash. A të për i bipë së në kodër? E qa jini kur ta pish? Si ti pak e li e manj. Aman. Para me noa ta thmi që në të më këshyrë me print. Daj printi të në, bit like. Ku shumë më kërë hajvan që për përtet. Mos t'ja unin, nuk jam ajvanë. Jo, unë e nështë ta dukë. Pak a i këvarë. Jo sret, Kosova e lje. Jo sret, Kosova e lje. Qaj topi atje. Welcome to Fortnite bro, topat në qilë. Me akull. Ose që shtojnë të të qakove, akull. Ish bërë rruga akëll në dinjetë zotit, pasha për e njën. Më këtu një furë.
Po hajt s'pethëm. Po, më se fëj. S'pethëm. Opa, që një launch pedi një. Që që pëllu ma shotgani një. A ki një trap? Po, tri. Kam pas pak të jobit. Ona vëlla për do me mytë njerëz. Jo kështu njerëz se ka dole se për ma fëtë në kushë repart në jetën në role. Tani për më vjenë policia Kosovës. Njerëz më Fortnite për do me mytë. Parëm në me egzistu në mënyrë me tabore repart në jetën në role. Qitëse. Që edhe një launch pedi një i kru. Dhe rrep. Ftoft që e po është dojtë. Ftoft të dojtë, që kja rollë, kë nuk po krymë punë. A ma e pëshat atonën me... Opa, kemi të shtena marë në zjarë, në detim të panjohë. Rrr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 
Dhe dy persona këtu janë about to die. Knock dit down. Kanë dollë shumë, pilon. Dikush më ka gjujtë mu. Po mu më ka e keqinë. Opa. Kemi të shtena në detim të panjohur, për sëri. Në është i bëjri load qëto armë. O që që një vogël. E së shane i dikush më ka gjujtë. Ato mi shku me load shpet. I shkuim be. Hajt. E, që shmërë, që shtu maje këti? Opa. Uuu, bima slurpin këtë. Bima slurpin këtë laskuc. Mi është. Ko gja shumë ka e ka, pa shumë shnetën. As është e jamja, as kjo. As kjo së është e imja. Ku uve që dhe veta gjoll. Qëfar pëndodh me të jetën na. Ish bine katastrofën, lo. Ndoshta me 4 qeba, pa qa me bë. Qa me bë me 4 qeba. Hajde qysh, me 4 qeba pa më është dhe mas dite me abo të qysh. A si të bëhet promje, si të bëhet mbrëmje, do në toni. Do ju kap buke për shvi. Dhe ajo është një gjithë nuk e duha. Të ndodhi, oke. Pije, my friend. Opa. Opa, rëpnan. O, e poshë, e poshë. U, dhone minus 31, oh my god, e imbo t'jem është tuti perfektu. Ka dhone roha minus 63. Që që dhe shok i tina? 4-6, e qëtë? E qëtë a roha minus 4. Ata s'jen rreth, ata s'kan qore parës të të na. Qore, ndi një atë zotit s'kan. Qa? Minus 62, baby. Minus 31. Në roka asjoni. Are, babu, që këtu ku kam pos... kam bo zbritje këta, që që? A dhe njekëm. Zbritje për sëri. Nga 30% në... Po njone në kom ljon... që ku e myta, 147 metra. Ku jënë shku qëta? Nga ikën këta persona. Mos ma thuaj. Shumë jena largë qëtash. O, jë largu shumë ti. Ska mas ma në qëpër. Shui, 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 shui. Kemi kampera. Kandej rotull. Njës, të tunë.
Po qesin tropa. Ta që janë full sërpi gjithë. Dy tjetës për dika janë. Kipi që ku janë? Poshtë anan? Poshtë janë, poshtë, poshtë me janë. Po që dy tjerë du të më konë së një dika. Ha! Qashtë, qujë, qujë! Qashtë, qujë, qujë! Shoot, baby! Opa! Oh, zot, qëfar që shpëm shefen? Rrë, kjo fuz granada! Opa! Më gjunë me snajpat atjet! Që atjetin kodë atje ashtë? Ma, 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 ma! Ma e të gabu! O... Ma e të gabu! Shtu, fëtja, fëtja! Prëshe gjithka! Prëshe, prëshe! Qashtu? S'kam raketa o dyveq. Qa në, këshuja kam? Po, qa. Mej. Prëshe! Qa pozitit pa përstarqme, a? Ki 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 ki. Tas në dy headshot. Shoki ti me snipe të këshyre. Më kanë. Më ndër këta tjerë poshtë. O! Ku janë këta tjertë poshtë? Poshtë janë të rridoshë në armë. Po, vëllaj. Nok? Ma! Kishin në pas mëjtë? E ndretë, loë, shumë loë, e ndretë! O, së më ka moj e burë me ypë. Në këtë dovë më shku. Shumë lojna. Farë, a përshë? Okej, tash unë e zgjelli që shtu. Që top e marrë. Arrëllon shpetin. Së ka bënë me marrë. Qështë tash kur bojnë s'fa ma pe. O, ta dhivë shalli ojen. Ka shnoshet. Ba di ova e kjo i zemër. Hajde, del. Që mëson në bush që të. Ja.
Bravo. Woohoo! Bravo. Gjoshe, dosta, ma mërmesh ka pëqish kjo video, të që papa, non që papa, sa dhe që ta unë gjeshe, unë e kumyt se unë e lashën në zonë ato. Po nejse, ma mërmesh ka pëqish kjo video edhe shihemi në vidin arshme. Peace out my friends from Germany, Italia. Peace out, democracy. I cannot stand on the drama, the gods that you're talking, they moving like zombies. Trusting nobody. I cannot love her, but I said I love her cause I was so one of the Molly.